Një pjesë e mirë e zonave periferike të qytetit janë lënë krejtësisht në arrest nga pushteti vendor sa i përket investimeve, ku komuniteti atje përballet çdo ditë me një sër problemesh jo të vogla, që nga mungesa e infrastrukturës rrugore, mungesa e shërbimeve në pastrim dhe gjelbërim, duke krijuar një situatë mjedisore alarmante dhe të tjera probleme të shumta sociale dhe ekonomike, çka e bën gjithnjë më të vështirë jetën e tyre. Pamjet në ekrani përkasin një zone të gjerë në lagjen 14 të qytetit, ku imazhi që përcillet flet qartë pa pasur nevojë për shumë komente. Banorët shprehen se një situatë e tillë është prej vitesh dhe ndonë se ata e kanë ngritur zërin pranë strukturave lokale të pushtetit, askush nuk ka bërë asgjë për të dhënë zgjidhje problemeve të tyre. Kemi ardhur 199 këtu, deri më sot këtu nuk është vendosur. Vinë për vota, thonë do t'i rregullojmë. Vinë japin ai rruspulsa për të ashtu dhe ikin sa për të marrë votat. Ju e keni ngritur zërin si komunitet? Kemi ngritur sa herë. Bile kanë vajtur edhe në bashki. Thonë, hajde se të i regulojmë. Dhe askush nuk është interesu? Nuk interesuat asnjë. Qikur ka bëkjo rruga këtu edhe, këtej lenjer kër e bëjnë pastrimin, ne hedhin gjitha të rrugë, se këtej e marim me makina, kërsa të ishë bëjnë, e marim edhe në rrugë edhe ne bushemi plot me lumë. Kazan plera është ka këtu? Ja, ja. Ku jithë një beturinët? Ja, të në bus kanalit. Vi nga një herë të rallë që i marin. Ky mua betë është vit për vitu. Ashtë 5 lakë i maj madhe i durë, se qita ashtë. Sa ko ka që është në këtë gjendje? 97 këtu ka pas peshkë. Dhe me thonë, ka pas bardhë nga peshku. Sët s'ka si gjallës në ta. Nga struktura shtetërore, a është interesuar dikush për të ndryshuar këtë gjendje? Sërëtisht, asë një njëri. Vesh me blokuat, dhe me thonë, mund tjetë mbyllë edhe shpatla dhe kanonit i kitë mbyllë në gjitha onë, nga metrinat, nga tjetë. Kjo është katastrofa me modhe, dhe me thonë, që mund të kjetë njërzimi në Durrës nga këtë kanal. Unë ka marrë tash përbëj 25 vjetë, tu, edhe akoma nuk është interesuar s'kush. Për këtë rrugë njëherë, e kemi shtru vetë me qakull e me gurë, sa kemi pas mundësi. Kemi pru do makina zhavorë. Kemi të akum shi këto me shoferar këto edhe vetë, edhe i kemi shtrua gjitha vetë, pri këthartoj se këto. Këtu ka ardhjeri i skavatorë, sa ka spostu këtë dheu në këtu, edhe ka ikur. Dyra është pastru kanali, nga atje, nga cepi shtyllës e këtu nuk ka ndarë makinat kanë denur aty, skavatorë ka pastru kanali dhe është bërë për i bretë zotit tu. Asë se kanë pastru marë me makina, asë nga ka mytë era e qedbur. Shërim dhe mbeturinat e edhura vënd e pa vënd. Që mund të thoni, a ka kazan plera shtu? Kazan, që thashe dhe, si ku ka marë dhunë, nuk kam pa kazan. Asë kazana, asë të marë bashkis me pru makinat e bashkis, me rëgullu kazanat. Jemi anku 2-3, jemi anku disa era atje, kemi që me shkres, kom shi gjithë dhe imi mledhë atje të bashkia, edhe ke perfektuar, asë të një, dovim, asë të një s'ka ardhë. Ky realitet zhgënjyës është ullur këm kryq një pjesë të mirë të zonës së Shkozetit, që mbetet ndër zonat më problematike në Durrës sa i përket zhvillimit urban.